spielt. Mirë se keni ardhur. Ju përshëndesim në emër të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim dhe partnerëve të tij ndërkombëtar të akredituar në Kombet e Bashkuara, në Shtetet e Bashkuara, NATO e të tjera. Sot do të nderojmë një personalitet të veçantë nga Kosova, bashkombasin ton, Alush Shala. Po pse pikërisht të personalitet Alush Shala? Populli shqiptar është një popull paqëdashës. Asnjëherë nuk ka hyrë në luftë me këmbë. Luftrat ja kanë imponuar. Edhe në vitin 99, Kosovës ju imponua lufta. Dhe bitë e Kosovës, si Alush Shala, detyrimisht u shndruan në luftëtar paqe për të shpëtuar nga genocidi, për të sjellë lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Pra lufta ishte një luft paqëdashse. Dhe si e till, ajo dha frytet e veta, sot gëzojmë një Kosovë të lirë dhe pavarur dhe një Kosovë të njohur ndërkombëtarisht. Mirë po, shpesh sot kohët e fundit, vjet re një fenomen, fenomeni i përbuzjes së luftëtarve të paqes. Do thosha që nuk duhem përbuzur luftëtar të paqes, veteranët e luftës, njerëzit që kanë luftuar për të sjellë këto ditë të paqta që ka Kosova, duhen përbuzur të korruptuarit e luftës, sepse shpesh dëgjojmë edhe nëpër media të ndryshme një fenomen të tillë. Të korruptuarit e luftës, të gjithë së bashku mund t'i përbuzim. Duhet nderuar personalitete si Alush Shala dhe si gjithë bashkëluftarët e tjerë të paqes. Dhe ne këtë kemi bërë sot, kemi zgjedhur për të nderuar në emër të partnerëve tanë ndërkombëtar me titullin Generali Paqes Eisenhower. Ju besoj gjithë e dini që misioni ynë është rezultat i punës së madhe të Generalit të Luftës Ditë Botërore Eisenhower, i cili ishte kryekomandant dhe çliroi botën nga Hitleri. Ishte komandanti që më vonë u bë president i Shteteve të Bashkuara 8 vjet dhe gjithë teknologjinë e luftës e shndroi në teknologji të paqes për ta ringritur Amerikën, ndihmoi edhe vendet në zhvillim për të ringritur dhe për të dalë vendet fuqishme nga lufta. Pra është më shumë se 100 vjet personaliteti më i lartë, qoftë ushtarak, qoftë politik, që ka dhënë kontributet më të mëdha për paqen, si pasoi edhe vlerat mbi 70 vjeçare që gëzon misioni ynë, misioni i cili sot nderon këtë personalitet të rrallë, Alush Shala. Alush Shala është jo vetëm personalitet që vjen nga radhët e veteranëve të ushtrisë qelimtare të Kosovës, por është personalitet që ka dhënë kontribute qoftë edhe në fushën e shoqërisë civile dhe mund të thuhet një lider në Kosovë në fushën e shoqërisë civile, por edhe një drejtues në kuvendin komunal të Kosovës, i zgjedhur nga njerëzit, populli i Prizrenit, në mos gaboj.
Pra është një personalitet që në çdo këndvështrim meriton këtë vlerësim që gëzon sot. Të vlerësosh luftar të paqes si Alush Shala do të thotë që kryen një akt hyjnor. Njëkohësisht e nderon dhe e shenjtëron edhe paqen. Prandaj në emër të misioneve edhe një herë ju falenderoj për këtë pjesëmarrje, falenderoj edhe mikun ton Alush Shalën. Ftoj mikun ton Leonard Beqiri, doktor Leonard Beqiri, të cilin e kemi edhe si përfaqësues komisioner të lartë për paqen botërore të misioneve tona, i cili ka rekomanduar personalitetin Alush Shala për këto vlerësime që merë sot, të thotë diçka më tepër për këtë personalitet. Faleminderit dyve. Në radhë parë, më jam pak më të lehtë se ty, se ke për të folur se flas për një mik. Dhe të flasësh për një mik, ajo që më bën të vështirë është koha. E kam kohën të shkurtër, por do mundohem të flas edhe më shkurt se të flasësh për miqësinë me Alushin duhet kohë gjatë. Unë falenderoj gjithë pjesëmarrësit, edhe ambasadorin, edhe kryetarin e presidentit, por edhe Skënderin që jemi edhe të një profesionin dhe të gjithë pjesëmarrës dhe familjen e Alushit. Në veçantë ju falenderoj juve misionin për paqe dhe prosperitet për këtë vlerësim që i bëhet Alushit dhe në primit Alushit të gjithë atyre që kontributin e tyre bënën që ne sot të kemi një Kosovë të lirë, të pavarur, shtet të fort që rritet dhe zhvillohet ditë a ditës. Unë me Alushin kam një misi të hershme, misia jonë daton që në vitin 1989, Alushi ka qenë një ndër të parët, ose mi pari që unë kam njohur dhe kam nisur bashkëpunimin tim, vjen nga një familje patriote, nga zona, nga komuna e Suarekës. Rovecit. Unë jam, e kam njohur Prizren, sa ty kam shkuar, po originëm nga këna Alushi më mraba, është nga ta që gjithçka që ka pasur e ka shkrirë për Kosovën, është rritur dhe brimosur gjithmonë me dashurim për kombin, për lirin, për pavarësinë e vendit, është i vetmi besoj që ka përjetuar dy lloj dhunash dhe terror, atë terrorin që terrorin serb që për vite të tëra e ka përjetuar gjithë populli i Kosovës dhe atë tjetër që ka bërë shumë patriot, atë dhunën e tjetrit vet që gjithmonë kur ishte i vogël, sa që antena nuk ka te Tiranën, dhunën e merrte Alushi. Po kjo e ka bërë më të fortë, e ka bërë më burë, dhe bëri që Alushi që në vitin 1974 fillon televizion. Të bashkoj me televizion dhe gjithë pasurin, gjithë shka që ka pasë, e ka shirë për Kosovën. E ka shirë sepse dinde që pasurin me madhe ishte Adeu, ishte Kombi, ishte Kosova. Sot ne po vlerësojmë Alushin, dhe për këtë duha temi që Alushi nuk është burë që fletë shumë, është burë i punës, i veprave, gjithmonë ka folur pak, unë ruaj një nderë dhe një respekt të veçantë, për mua është një vlerësim jashtëzakonshëm që sot ne kemi mundësi të jashtëproblemi sa do pak me këtë dekorat të generalit paqes Eisenhower, unë mendoj që kjo dekorat do të zërë vend të mrekullueshëm në krah të medaljeve që shkërqen dhe dhe shkërqen gjithmonë, medalje se minjohet si kombi jonë, kombi shqiptar, u ka dhënë të gjitha atyre djemë dhe vajza që dhanë gjithçka edhe jetën e tyre për këtë pavarësi dhe për të liri të Kosovës që ne po e gëzojmë gjithsot. Edhe një, më mbe ju që të falenderoj juve, guvernator Zoti Shefki Hysa, dhe gjithë misionin, edhe lejon edhe njerë që të shprej atë falenderim maksimal për të gjitha ata djemë dhe vajza dhe kjo medalje shkon jo vetëm për Alushin, po për gjitha ata luftarë të UÇK-s që në kanë bërë neve krenar dhe gjithë popullin, gjithë kombin, që gjë kjo nuk është vlerësimi fundit, ne kemi shumë më tepër, ajo që mua më bën edhe shumë më të si të është me njohës në Alushit, dhe që kjo njëri ka kërkuar gjithmonë të shërbej vendit, nuk ka kërkuar asë njerë poste, asë ofiqe, asë favore, edhe sot, që unë e kam dakuar më shumë vitesh, kur shofë në Prizren në gjithë Kosovës, dhe si e përshëndesin, ndihem shumë krenarë. Falemderit Alush për këtë misin që kemi, falemderit i gjithë gjuhet, falemderit misionit për këtë vlerësim që i bëni. Vërru në rrë.
sot në këtë salë të vogël nuk janë vetëm familjarët dhe pjesëtarët e misionit, por rezonon i gjithë kombi shqiptar, sepse janë ajkaj personaliteteve të Shqipërisë dhe të Kosovës, janë të pranishëm dhe personalitetet që vinë nga misionet tona, duke filluar nga Akademia Botërore e Paqes, nga Universiteti i Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, trupat diplomatike botërore, e plot misionet të tjera partner, të cilët kanë dhënë miratimin për vlerësimin sot me këto medalje dhe me këto diploma, si misionar paqe, luftar paqe, ambasador nderi misioneve tona dhe medalja e veçantë generali i paqes Eisenhower. Pra, në të sallë të vogël sot ndyhet fryma e paqes e gjithë botës, jo vetëm e kombit shqiptar. E theksova këtë me idenë që ne shqiptarët sot i kemi hapur dyert njerëzve të paqes dhe jemi pjesë e tyre në çdo tryezë e paqes botërore. Do doja të theksoja në mënyrë të veçantë që kemi 2-3 personalitete të rrallë që kemi sot këtu. Sot kemi këshilltarin e presidentit generalin Ded Brega, i nderuar nga misioni im dhe partnerët tan, edhe ai me titullin generali paqes Eisenhower. Kemi në veçanti ambasadorin e Kosovës, një personalitet i rrallë, Najt Hasani. Po gjithashtu kemi drejtorin që vjen nga Ministria e Rendit, i cili është edhe president i Shoqërisë Policore Shqiptare, pjesë e Shoqërisë Policore Ndërkombëtare. Kemi personalitet tjerë të veçantë që të cilët na nderojnë, si gazetarja Zenepe Luka, cilën ne shpesh e cilësojmë edhe si legjenda e gazetarisë shqiptare, si profesor Zaho Golemi, profesor Hekuran, i cili është Hekuran Rapa, i cili është nderuar edhe nga Shtetet e Bashkuara me titullin Kolonel Nderi, e plot personalitetet tjera, të cilët i bëjnë nder këti paneli për nderuar Alu Shalën. Pra të gjithë së bashku, ne si njerëz hinor të cilët janë misionarët e paqes, nderojmë dhe shëndrojmë një vlerë të rrallë të Kosovës dhe të kombit shqiptar Alu Shalën. Gjedhja e ti president ka qenë një nga pritet për të ndërtuar paqen. Lufta jonë në Kosovë, që bashkë me Alushin kemi bërë përpjekët për të arritur deri te këtu, kemi arritur çlirimin e Kosovës, kemi arritur këto rrethana politike ku jemi sot, dhe neve na duhet të ndërtojmë paqen. Prandaj shpërblimi ose medalja që ju ja ndani Alushit, i nderoni dhe i keni nderuar dëshmorët, ju shtrisht një ndërat Kosovës, dëshmorët e kombit, nderuar invalidët e luftës, njërët ndëroni veteranët, të cilët kanë dhënë dhe japin kontribut në ndërtimin e paqes në përgjithësi, po dhe mes nesh po ashtu. Pra nda edhe njerë, e uroj një kontim, shokun tim, bashkëbërimtarin tim, luftëtarin, për punën e palosën që ka bërë dhe më tash, që e ka bërë në Prizren, në fushën e asamblesë në Ligjvanje, që e bën me shoqëri, bashkërisht me familjen, kanë ndikuar dhe ndikon në vlerat, krijimin, mbrojtjen e vlerave tona si shoqëri, si politik dhe si ushtri qlimtar e Kosovës. Prandaj edhe një urime. Faleminderit. Tak zoni, bashkë me familjen. Faleminderit. Dhe unë përre zëtë plot letër. Zotit Alu Shala, veterani lutës për liri e pavarësi Kosovë, misionar paqeje, mision diplomatik për paqe dhe prosperitet. Në nderua Alu Shala, është kënaqësi e madhe për mua të drejtojnë për mesa letre për sakrificat tuaja si lutëtar i pahekur i paqes. Si pasar si një familje shqiptare a detare, e ka ime si Prizren, si patriot i palodhë që në firmerin tuaj, si ishë lutëtar, koronel, e cili luftoi për dera dhe rritë e shqiptare të Kosovës si një nga ishë luftëtar të komandantët e UÇK-së dhe ka në Prizren të rezikoi dhe jetën për lirin e pavarësit të Kosovës. Aktualisht veteran i luftës që realizoi Kosovën e pavarë
si një asamblist i kuvendit komunal të Prizrenit, misionar Pakeje i diplomatik mision PIS o profesionalitet dhe veçanërisht si faktor që punon për vitesh për të konsoliduar Pakeje në Kosovë dhe në Ballkan. Ju jeni vërtet një luftar i denjë që rezistuat me stoizëm, i realizojnë sërë në Kosovë, të realizuat kausin e atributuet përvarsi për pakje dhe prosperitet. Duke lezuat biografin tuaj si lido në djetë i frimëzuar, e angazhimi juaj si aktivist për mbrojtjen e drejtave të njerëzit në Kosovë, si luftar dhe ish komandant, tani veteran i UNSHK-s, dhe si misionar pakje e për pajisu si DNPP-s, institucion ndërkombëtare për kushtuar në dashëmire kryetare dhe sociale dhe ndihmojnë komunitetet paketarse të Shqipërisë, Kosovës dhe Ballkanit, dhe të vetë tjera me zhvillim në rrugën e tyre për pakje e prosperitet. Sot ju vlerësoni me medaljen në anë Diran Pakës i Eisenhower, simboli i generalitetit si shumë personaliteteve botërore, si Gandhi, Martin Luther King, Mandela, shkrimtoja Nën Teresa të tjera që kanë kontribuar për pakje dhe miqënie në progres dhe prosperitet dhe në shpirtin tuaj rezonon edhe mirësia e këtyre figurave. Duke i falendëruar në emër të akademisë Profil Universitar Kulopat 5, PIS, Amerikan Diplomatik Mission for World Peace, Unit National University for Global Peace, Diplomatik Societ Gabriel dhe Diplomatik Mission Peace and Prosperitet, Diem Krenar, për angazhimin tuaj të madh si faktor paqe, edhe njëherë dëshiroj të shpreh përgëzimet e mia më të ngushta në emër të gjithë partnerëve tanë pakedas e pakebërës dhe pakeurës. Me respekt, doktor Mathun Krisman, për djeni guvernatori i DNPP-s, doktor Shepi Hysa. Është vërtet privilegj, por jo e letë të flasish për të ndërurin dhe respekturin Alush Shala, po që se shikon si vinë e ti, jetën dhe veprimtarin e ti, që e ka shumë të ngjeshur e tepër aktive. Si brenda Kosovës, ashtu edhe jashtë saj, dhe i detyruar nga aktiviteti dhe veprimtarie e ti ilegale, do thoshen, në fillimet e viteve 74, si që dhe përmendi mirë ti, ka qenë i përndjekur dhe i detyruar të lej vendin ku ka lindur e ka kryer aktivitetin e veprimtarin jetësore në vitin 92 për të vendosur në Shqipëri, nga ku pastaj me intensitet ka punuar dhe menduar gjithmonë për atë që ka qenë misioni i popullit Kosovës, i të gjithë luftëtarve, heronjve dhe veteranve të ushtrisë unitare të Kosovës. Unë e përgëzoj në emrin tim personal për të vlerësim që i jepet sot, dhe kjo medalje e ky vlerësim, jam i bindur që ju shtohet vlerësimeve dhe medaljeve që i ndëruar e miku dhe vllai jonë Alushi ka marrë në veprimtarinë e karrierën e tij të gjatë si ushtarake, ashtu dhe në pjesën civile, medaljeve, por do të ketë një vend të veçantë pasi ka një emër të madh të generalit të madh të Eisenhower, i cili ka bërë atë që të gjithë ne e dimë në historinë e luftës së lavdishme të dytë botërore, por edhe me tutje, kjo është një vlerësim i madh që jam i bindur që miku dhe kolegun ton do ta motivoj për të punuar siç ka punuar deri tani dhe për kontribuar në interes të njerëzve në nevojë, në interes të paqes e prosperitetit aty ku është i zgjedhur me shumicë dërmuese votash në pushtetin lokal të Prizrenit, por edhe me tutje. Kontributi i tij, zgjuarësia e tij, por mbi të gjitha zemra e madhe njerëzore që ka, sodi sot me këtë vlerësim të madh që i bën për të qenë edhe shembull motivimi për ne që jemi këtu, por edhe për brezat që vinë. Sukses edhe një herë dhe ta gëzosh këtë vlerësim e këtë medalje që ju jepet sot nga misioni diplomatik. Dhe aktivitet siç ka pasur në interes familjes tij dhe të vendit. Për luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës është folur shumë, janë dëshmitarë gjallë. Unë kam pasur, si thua, shansin që të kem kontakt me mjaft drejtues të UÇK-s, sepse në atë kohë punoj te drejtoria e forcës speciale dhe kishim shërbime të tjera. Dhe kam një admirim sepse ishim në vërtet djem
burra edhe gra, mjaft trimresha edhe trima, dhe respektin ndaj tyre është respekt ndaj vetes tonë. Më kujtohet një thënie e lexuar dikur nga gjenerali, nga presidenti amerikan Woodrow Wilson, i cili thotë kështu: nëse shkon në shtëpinë e amerikanëve, do të shikosh varur në mur karabin, jo kompas dhe as trekëndsh. Pra, trekëndshi dhe kompasi janë simbolet e ndërtimit. Karabina është simboli i shkatrimit. Por ai burr që e merr karabinën dhe shkon në luftë dhe nuk kthehet i gjallë, kthehet i mbuluar me lavdi. Kështu që Zoti Alush lavdin e ka marrë nga lufta dhe ne vetëm thjesht e evidentojmë atë. Urime. Atëre, le të vazhdojmë me ceremoninë. Kam në dorë medaljen me portretin e generalit Eisenhower dhe dëshiroj që t'ja dorëzoj generali Ded Prenga. Ambasador, dëshiron t'ja dorëzoj? Po pa tjetër. Atëherë Alush, thuaj diçka, pastaj vazhdojmë që ka kohë limituar. Un kam përgatitur një në shkrim, por nuk do të zgjo sepse nuk do të fjalë pa thonë për ato që kam dashur edhe vetë më thonë. Po, sinqerisht, nga zemri ju falenderoj, zoti guvernator, ju pjesëtar të ekipit misionar të paqes, i nderuari bashkëveprimtar, bashkëluftëtar dhe tash përfaqësuesi i Kosovës tonë në Shqipëri, zoti Naita Sani, ju general, ju të pranishëm, familja ime, motra, shoqe, nuk ka qenë shumë e lehtë me ardhur deri këtu, por ja që historia, nuk po e lexojmë fare, do ja lëm. Më lova ato. Po ja lë jugë më mirë, po e lëm këto fare. Kam lindë me një fshatë të vogël, komuna Ravecit, që është përkansisht afër fshatit Nahitit, nifë me Nahitin një jetë atër, për mes Nahitit dhe me Nahitin, dhe me të tjerë si Nahiti, i njëmë rrugës që ishte e vetë me rruga e drejtë, rruga e luftës, pregadite për luftë. Për këtë luftë, dhe të që në kam detyru më shumë, janë veprimet e shokëve tonë, që edhe deri para 99-ës, edhe deri para 90-ës që kanë rohë, si që në frimë zhëtia e shumë, shumë dëshmorë. Pastaj, flijimi i tërë familjes komandantit legendar Adem Jasharit, pse mos t'i përmeni me disa krimet të mëdhajët që ndodhën si që ishën e ta Likushan, Shirez, Meje, Kryshe Vogel, Kryshe Madhe, edhe teri të Tusuzi, edhe masakre që e tronditi krejt botën Reqaku. Kuri kam parasysh të gjitha këto, unë mendoj që tani në duhet dyfishimi i luftës për të krijuar paqë, jo vetë në Prenevë, po në të gjitha vendet ku ka nevojë. Unë jam vlerësuar nga individ, familje, dëshmorëve, institucione, forume, edhe kombëtare, edhe ndërkombëtare, po ky vlerësim që më bëhet sot, më vërtet, më bën të ndihem mirë, krenar, dhe këtë vlerësim do të ndaj me bashkë veprimtarët e mi, me bashkë shokët e mi, me bashkë veteranit e mi, me popullin e tim të Kosovës dhe me të gjithë popullit që kanë kaluar nga një e keqe. Unë, zoti guvernator, nuk do të
them më shumë sepse ju thatë të gjithë pranishme ato që dëshëm e thonë. Ju premtoj se luftën do të dyfishoj për paqë, do të jam një misionar i cili nuk do të keqë përdori atë në asë një rëthonë këtë mjënjohje që ma bonët, këtë respekt që ma bonët, këtë vlerësim që ma keni bo ju dhe ekipi juaj. Unë posë krenaris premtoj që do të punoj për paqen për të gjithë. Faleminderit, respekte për gjithë juve dhe shpresoj dhe takohemi edhe për rast të tjera dhe uroj që edhe të gjindin edhe personalitete tjera që të vlerësohet, po sikur unë apo edhe më shumë. Faleminderit. Faleminderit, fjalët tuaja ishin të mrekullueshme, jeni vërtet një misionar, një luftar i paqes, jo vetëm për Kosovën, jo vetëm për kombin shqiptar, por për gjithë strukturat paqëruese në botë. Atëherë le të vazhdojmë me dorëzimin e diplomave. Ftoj deputetin Koçi Tahiri të vijë dhe t'i dorëzoj diplomat përkatëse, formatet zyrtare të titullit misionar, luftëtar paqe dhe ambasador nderi. Hajde deputet. E di që ke ardhur nga rruga, je i lodhur, por kemi një mik të madh. Atëherë është kënaqësi që ti jesh pranë një ish luftëtari, qoftë nuk gaboj, i cili në të njëjtën kohë ka marrë përsipër veç pushkës t'i japë dheut Kosovës edhe mendjen, pra pushka dhe mendje shkojnë përkrah njëri tjetrit. Në qoftë se do të përdorësh pushkën dhe nuk përdor mendjen, atëherë i detyruar të dështosh. Nuk flas më shumë, të uroj shëndet dhe mbarësi në familje. Faleminderit. Faleminderit i nderuar deputet. Atëherë kam letrën që vjen nga Akademia Botërore e Paqes, të cilën e lexoi profesor Hekurani, dhe kam dëshirë t'ia dorëzoj miku Leonard Beqiri, doktor Leonard Beqiri. Përmbajtjen e dëgjuam të gjithë, është folur aq bukur dhe shumë nuk mund të shtojmë. Megjithëse unë thashë që paqja për planetin tuaj duhet kohë që ta themi të gjithë. Unë jam shumë i lumtur, arrosja po merr këtë vlerësim, juve, familja juve të gjithë. Urime, urime për ju, urime për Kosovën dhe... Faleminderit, doktor Leonard Beqiri. Atëherë formatin protokollar të diplomës ambasador nderi luftëtar paqe, dëshiroj t'ia dorëzoj generali. General? Pak zosh. Faleminderit, general. Sukses e të mëteshën në të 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 Atëherë kemi edhe një letër të veçantë që është e gjithë institucioneve tona partnere, duke filluar me misionin diplomatik Paqe dhe Zhvillim, misionin diplomatik amerikan, trupën diplomatike botërore, Akademinë Botërore të Paqes, si dhe Universitetin e Kombeve të Bashkuara, të gjitha së bashku e urojnë tashmë personalitetin që jo vetëm është shenjtëruar dhe është hinuar për vetëm, po dhe shenjtëron edhe paqen, Alushala, dëshiroj që t'ja dorëzoj këti generali tashmë të paqes, legjenda e gazetarisë shqiptare, Zeneve Luka. Është një moment emocional, jo vetëm për ne të pranishëm këtu, por edhe për popullin shqiptar dhe veçanërisht për popullin e Kosovës. Aq tepër i dashur mik, unë kam lexuar për ju dhe ju respektoj shumë dhe ju përgjunjem, që jemi në një moment, është një pikërisht momenti që duhet të tërhesim arsyes që lufta, heronjt e luftës, nuk kanë vdekje kur. Që asnjëherë lufta dhe fitimtarët e saj nuk mund të mohojnë.
dhe falenderoj shumë misionin diplomatik që ka gjetur këtë moment për të bërë një apel që jeni të pavdekshëm. Ta gëzosh, zotë Gjimet. Ju faleminderit, e nderuar Zenepe. Atëherë, tashmë, jo vetëm për misionin diplomatik, paqe dhe zhvillim që sot është ditë e rrallë, por edhe për gjithë institucionet tona partnere, kemi tashmë një general më shumë për paqen, jo vetëm për kombin shqiptar, por për gjithë strukturat paqëdashse, është një general që i bën hije dhe nëse besoj, nëse do ishte gjallë sot generali Eisenhower, nuk besoj se do na hiqte veshin, por do thoshte keni bërë një zgjedhje të denjë për një personalitet të rrallë që e shenjtron paqen. Generali Alush Shala, ju faleminderit. Unë sinqerisht ndihem njerëzakonisht mirë. Vërtet më keni emocionuar, zoti guvernator, po e gjithë kjo që keni bërë për mua, me plot kuptimin e fjalës, po ju them, pa prezencën dhe pa bashkëveprimin dhe pa bashkërenditjen e këtu generalëve që i kemi prezent, nuk do t'isha asun, po besoj, as Kosova nuk do t'ishte këtu. Për ndaj, respekti, merita, po e ndajmë bashkë me të gjithë ju generalët që në krijuat mundësi të bëhemi të mirë. Faleminderit, faleminderit Shqipni, faleminderit. Jemi pritur për paqe e prosperitet, generali Alush Shala. Të rime. Të rime.